Pas 2 javësh në luftë me flakët, në Karaburun nuk kam më vatra zjarri. Forcat armatosura, specialistë të zonave të mbrojtura dhe emergjencave civile, arritën të fiknin dhe ato më problematiket që shpesh, të favorizuara nga era, rrezikonin të preknin edhe parkun e Llogaras. Aktualisht forcat e ushtrisë dhe makinat zjarr fikse janë larguar nga Karaburuni, por një grup i emergjencave po monitoron situatën për çdo të papritur të mundshme. Sipas autoriteteve, këto zjarre ishin të qëllimshme. Lorela Lazaj, drejtoreshe zonave të mbrojtura, thotë se ndërhyrja nga toka ka qenë tepër e vështirë për shkak të terrenit të thepisur malor dhe bimësisë së lartë e të dendur. Zona e vështirë ka qenë pjesa e gropave të pirit, padyshim ka qenë shumë kritike sepse dhe pjersia ka qenë goxha e lartë, ka pas deformacione prej gurësh të vegjël që e kanë penguar ecjen dhe kanë vështirësuar ndërhyrjen. Për shuarjen e zjarreve u angazhua edhe një helikopter i ardhur nga Holanda. Pas fikjes së zjarreve, në terren do të bëhet bilanci dëmeve të shkaktuara nga flakët.